tani. Të premten e rezervoi për Prizrenin. Albin Kurti e nisi agendën e takimeve me artistët e teatrit Bekim Fëmijo. Kur nisi t'u flas atyre, jo të gjithë dëgjuan. Në anën tjetër, Zotë Albis, po dëgjona. Ju po dëgjoni mirë. Aktorët ju ankuan për kushtet të rënda e pagat e ulta. Premtimi për t'i bërë ato më të mira erdhi më njëherë. Ne duhet t'i japim prioritet në qeverisë në arshme Prizrenit, për shkak të ndëshkimit që ka pësuar dhe për shkak të potencialit madh që ka për gjithë Kosovë. Në Prizren, Kurti u shoqërua me kandidat për deputet të vetëvendosjes që vinë nga kjo komunë, të cilët po ashtu folën si puna Hajrulla Çekut, ish aktivistit të shoqërisë civile. E drita momentet edhe tragjike, kur mos kujdesin ndaj trashëgimisë kulturore është pagu me jetë njerëzish e fëmijësh. E drita grupet si ju të teatrit e të tjera që me shumë mund e keni mbajt gjallë frymën edhe aktivizmin, po prapë në fund përfundojmë o me rrogat vogla, o me munges për krahjesh. Kur këtu e kreo, Kurti u nis këmbë për në qendër. Dikush e përshëndeti udhës, e të tjerët e fotografuan atë. Megjithatë jo krejt rrugën ecë, kur hypi në makinë, respektoi rregullat prej pasagjerit. Caki këtij udhëtimi ishte Lagja Kurilla, ku ishte në plan për urimi zyrës së re të partisë, e cila u vlerësua si e rëndësishme. Por shumë rëndësishme që në këtë lagje që ka qenë shtet aktive në fitoren për zgjedhjet lokale, sidomos në Baletash. Me zyra ishte e vogël, lideri të partisë i bëri konak një aktivist në shtëpinë e tij. Edhe këtu u prit e u përsoll nga qytetarë tjerë. Pjesa agendës ishte dhe vizita në shoqatën e SNAF, ku zëjtar Prizrenas mbajnë gjallë profesionet të moqme, edhe këta u ankuan për kushtet të vështira. Kurti u premtoi se banka zhvillimore që ai ka në plan të bëj nëse fiton qeverin, do t'jap kredi me interes të ullët. E pos kësaj do bëhet shumë edhe për përgatitje të zanatlinjve e kuadrove të reja. Numrin e shkollave profesionale dhe cilësinë aty, sipas sistemit dual gjerman-zvistran, premtime ekonomike dha dhe kryetari Prizrenit që vjen nga vetëvendosje. Të gjitha sendet i bëjmë sipas ligjit e jo sipas tekeve, edhe këto i kemi treguar edhe Prizrenit. Në këtë vend, Kurtit u ofrua qaj të cilin nuk e refuzoi, por u mërë vesh se këtë pije të nxehtë e pi me limon për pa sheqer.